Tashmë bizneset që vijojnë të thyen rregullat anti-Covid mund ta kenë të vështirë të mos i respektojnë masat e vendosura nga autoritetet. Në terren do të dyfishohen grupet e inspektimit. Kështu është shprehur Ogerta Manastirliu, gjatë një vëzhgimi të bërë në terren bashkë me drejtorin e përgjithshëm të policisë. Jemi në një situatë serioze sepse po e shohim që pas hapjes në këto javët e fundit kemi patur një rritje të numrit të rasteve pozitive, por edhe rritje të dështruarve në spital. Ne nuk mundemi dot më të tolerojmë neglizhencën, nuk mundemi dot më të tolerojmë marrëzinë për të mos ju përgjigjur protokolleve dhe rregullave. Nuk mundemi dot të bëjmë një syqor kur shohim që masat nuk zbatohen në një biznes, kur shkohet në një lokal dhe ata të cilët shërbejnë nuk vendosin maskën, kur shkojmë në një restorant dhe shohim që ka një grumbullim për te atyre kapaciteteve të cilat ne i kemi vendosur që duhet të jenë të hapur baret, restorantet, ne nuk mundet të tolerojmë që në supermarkete të shërbehet dhe qytetarët të mos kenë vendosur maskat dhe të mos jenë vendosur shenjat ku duhet qytetarët të qëndrojnë në mënyrë që të mos ketë përhapje të infeksionit. Çdo biznes që evidentohet duke mos zbatuar rregullat do të gjobitet dhe nëse në një inspektim të dytë vihet re se ende vijon të mos e respektojë ato, do t'i pezullohet aktiviteti. Manastirliu theksoi se kjo është e vetmja zgjidhje që të frenohet përhapja e virusit. Virusi vetvetiu të mbyll. Atëherë çfarë duhet bëjmë? Duhet bëjmë këtë gjë. Duhet marrim masa sa jemi në kohë dhe jemi në kohë për të përmirësuar sjelljen individuale. Jemi në kohë për të përmirësuar veprimet tona, jemi në kohë për të ndërgjegjësuar gjithë bizneset, gjithë aktivitetet, gjithë qytetarët, që kjo luftë varet nga gjithë secili prej nesh. Patjetër që ne jemi në terren, gjithë task force anti-Covid është në terren. Kjo luftë kërkon impenjim personal. Euronews Albania bëri një vëzhgim për 2 ditë me radhë në qendër të kryeqytetit për të parë si sa respektohet distancimi social dhe nëse qytetarët po zbatonin këshillat e Ministrisë së Shëndetësisë. Pamjet nuk kanë nevojë për koment. Deri më tani raportohet se janë vendosur mbi 356 masa administrative dhe janë realizuar mbi 97.000 inspektime dhe monitorime për zbatimin e protokolleve të sigurisë.